Puzo dy lira Alimemeti e rezonon këtë? Mjeku? Nuk jam gjendje, kam simpati për zotin, për doktorin, që kam parë gjatë pandemisë të angazhuar her pas tere, ka qenë mjaft, le të themi, në komunikim me shoqërinë dhe ishte një kohë kur njerëzit kishin nevojë për fjalë dhe për sqarime, nuk i kanë munguar fjalët, nuk e njoh nga afër, nuk e di nëse zotria ka dëshirë të jetë kandidat, por mund të ketë kandidatë të tjerë, mund të ketë pedagog, mund të ketë arkitekt, sepse qyteti ka nevojë për vizion urbanistike, mund të ketë ekonomist. Tirana ka njerëz, por fatkeqësisht po rrin larg politikës, nga që shohin që në momentin që hyn në politikë, leadershipi të do për ushtar, të do për kamikaz, të do për një lloj varreje për të shembur muret e kundërshtarëve për rreth tij.